përshëndet edhe një herë. Do të vazhdojmë një herë me detyrat e fundit nga kjo lami, nga lamia e hyrjes në rrymë alternative në qarkun me kondenzator. Pra qarkun me kondenzator e kishte formën e këtill. Burimi, alternativ dhe kondenzatori. Në për të cilën rrilte rrima e caktuar i. Duke e dirë tanë kohën se në boshtin fazor tensioni mbetej mbrapa rrymës për këndin pi të dytat ose 90 shkallë. Në krahasim me qarkun me bobin ku tensioni mbetej mbrapa rrymës për pi të dytat. Dhe detyra e ka këtë formë. Të vizatohet diagrami fazorik ose vektorial i rrymës dhe tensionit te qarku me kondenzator nëse është dhën rezistenca kapacitive ose reaktive XC 20 ohm kurse tensioni është dhën në formë sinusoidale U e vogël e barabart me 200 sinus omega t plus pi të treta. Pra kërkohet diagrami fazor i tensionit edhe i rrymës. Tensionin e kemi të dhënë, kurse tash do të e gjejmë rrymën përmes tensionit. Vlera maksimale e tensionit llogaritet nga ligji i Ohmit, dhe ajo është e barabartë me U maksimale, që është në këtë rast 200, thyje për ZC, e që në rastin ton është U maksimale, thyje për XC, dhe kjo është e barabartë me 200 thyje për 20 që bëjnë 10 ampere. Pra veç e fillum të formojmë formën e rrymës dhe duke i falemderuar formulave adicionale trigonometrike kosinus pi të dytat plus minus x, që është e barabart me plus minus sinus x dhe sinus x, sinus pi të dytat plus minus x, që është e barabart me plus minus cosinus x, ne mund të zbërthejmë këtë funksion dhe të përshtatmi për paraqitje më të lehtë vektoriale. Do në thotë, rryma i është e barabart me vlera maksimale është 10 herë sinus omega t plus pi të tretat pasi rryma shkon për pi të dytat për para rrymës, jashtojmë pi të dytat. Dhe kjo është e barabart me 10 herë sinus omega t plus i mledhim pi të tretat dhe pi të dytat, e mnusi përbashkët është 6, 306 kon 2 herë, 2 pi plus 206 kon 3 herë, 3 pi,
që është krejt e barabart me 10 herë sinus omega t plus 2 pi edhe 3 pi 5 pi të gjashtet. Nëse e marim edhe njëherë këtë shprehje dhe e përshtatim 10, ta që transformojmë për mes këtyre formulave, që bëhet kosinus omega t plus 5 pi të gjashtat minus pi të dytat, që është e barabart me 10 kosinus omega t plus vijën thysore e mnusi 6, të e kemi 5 pi minus 26 kon 3 her, shumëzohet 26 kon 3 her, shumëzohet me pi, bëhet 3 pi, dhe kjo është e barabart me 10 herë kosinus omega t plus 5 pi minus 3 pi 2 pi thyje për 6, që po shifët se 200 me 6 e thjeshtojmë dhe forma e përfundimtare e mërë këtë omega t plus pi të tretat. Pra, me këta tash mundemi të aparatjesmi formën vektoriale ose fazorike, duke e marë boshtin fazor këtu, dhe s'pari vjen tensioni. Tensioni ishte pi të treta, të më dhëmë pra përsisht është dikon këtu. Dhe pi të tretave ja shtojmë pi të dytat, që paraqet vlerën e rrymës. Dhe me këtë e përfundojmë këtë detyrë, me njerë vazhdojmë me detyrën e radhës. Nga e cila kërkohet kështu: të vizatohet diagrami vektorial ose fazorik i tensionit dhe rrymës, nëse është dhënë tensioni U i barabart me 125 herë, shone tash e kemi kosinus, 100 është dhënë vlera e shpejtësisë këndore, herë t plus pi të katërtet, ose 45 shkallë, dhe kapaciteti i kondenzatorit që është dhënë 80 mikrofarad. Mos harrojmë se mikrofaradin ndumi me shëndru në farad, dhe kjo është e barabart me 80 herë 10 në minus 6 farad, që kur ta kalkulojmë pastaj matematikisht ta kemi masë lehti. Vlerën e tensionit U të barabart me 125 mund ta transformojmë në sinus, duke i falemnderuar formulave adicionale: 100 herë t plus pi të dytat
plus pi të katërtët. Dhe kjo është e barabart me 125 herë sinus, pra këtu e kemi sinus, këtu e kemi kosinus. Për pi të dytat shtohet 100 herë të plus 2 dhe 4 që e kanë nusëre përbashkët 4, 2 dhe 4 shkon 2 herë, 2 herë pi, 2 pi, plus 4 dhe 4 shkon 1 herë, 1 herë pi, pi. Kjo është e barabart me 125 herë sinus omega ose 1100, më falni, 100 të plus 2 pi edhe pi bojnë 3 pi të 4-tat. Në ne ujtët me gjithash vlerën e i, du më dhonë të rrimës i, që është i maksimale herë sinus 100 herë të plus pi të dytat, përshka këse tensioni, përshka këse rrima shkon për para tensionit të qarku me kondenzator për pi të dytat. E kemi vlerë të panjohur vlerën i m, e cila logaritet nga ligji i ohmit, vlera maksimale u m, thuje për zc, e në rastin konkret u m thuje për xc, që është e barabart me vlera maksimale është 125 e tensionit, thuje për xc-ja, xc-ja është e barabart me pikpytje dhe ato e gjejmë nga formula. Një thuje për omega herë c, dhe kjo është e barabart me një thuje për omega në kemi, të përshënëm omega, shpejtësia këndore është 100 radian thuje për sekund. Në më thonë 100 herë radian për sekund nuk përshënojmë, e kemi 80 herë 10 në minus 6 që kur ta shëndrojmë, kjo delë 10 në plus 6, thuje për 8 herë 10, 20, 30, 10 në të 3. Kjo është e barabart me 10 në të 6 me 10 në të 3, mbetet 10 në të 3, thuje për 8, që është e barabart me 1000, thuje për 8, që është e barabart me kur pjestohen dhe 125 ohm. Për rezistenca reaktive e kondenzatorit është 125 dhe këte e zavendësojmë në formulen i m të barabart me u m thuje për xc, që është e barabart me 125 dhe xc-ja është 125, pra do në thot një numër pjestu me numërin e njëjt në jep vlerën 1 amper. Pra ndaj vlera e funksionit trigonometrik të rrymës, një që nuk shënohet është sinus 100 herë të plus pi të dytat. Tash kemi nevoj të bëjmë edhe grafikon dhe të përfundojmë, këto e kemi boshtin fazor. Pra, boshtin fazor e ka originën këto dhe këndit të cilin e gjetëm për kosinusin është 3 pi të katërtat, që i bje dikon këtu,
domethënë 3pi të katërtat dhe e paraqet vlerën efektive të tensionit ose fazorin e tensionit dhe kësa jashtojmë parafërsisht jashtojmë vlerën prej pi të dytave që paraqet tash fazorin e rrymës. Pra në këtë formë bëhet paraqitja e tensionit dhe rrymës në form të diagramit vektorial ose fazorik dhe me këtë po e përfundojmë tërë këtë materialin si hyrje në një sit e rrymave alternative dhe në ligjëratët e ardhshme dhe të fillojmë me një sit e reja mësimore. Unë ju dëshiroj shëndet, ju dëshiroj që të keni kujdes për kushtet ku rrini dhe ku lëvizni për shkak të pandemisë, që edhe ne jemi detyru të mbajmë mësim online, nga distanca, por edhe që ju t'i përcjellni ligjëratat dhe ushtrimet nga onë, që në momentin kur t'ja fillojmë sërish, thashtë Zoti, të fillojmë të punojmë në mënyrë të rregullt, ju t'i keni këto njësi të qarta dhe mos të ngjecni në plan dhe program, se sigurisht kjo lëndë është lëndë bazike, bazët e elektroteknikës dhe është lëndë bazike, nga e cila të gjitha lëndët tjera mësohen, për këtë arsye edhe i kom kushtue kaq orë kujdes në fillimin e kësaj lëndë. Ju faleminderit për kushtim, dhe mirë mbeshit dhe miru pafshme në një sit e reja mësimore.